Aca s'ka ardhë në një shpe unë dhe me... A. Ajde. Se mos po na vjen naj. Polic. Mere, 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 dhe qëto sa autot shpe qëto du të me i marrë. Cija. E s'ka i mas me dalë. Jo, përshëndetje shpe dhe mirë se erdhët në video e re. Sot do luajmë prap lojën shpe Emergency Hamburg. Kena ba shumë pjesë me këtë lojë, kena 136.000 dollar, euro, çfarë janë këto. Hajde ta shohmi sa pare mujna me ba këtë video dhe mos harroni me lanë naj koment shpe çfarë loni doni me lu, a doni me lu këtë lojën ma shumë shpe. Dhe a po pëlqeni shpe këtë lojë që e luj dhe a doni ma shumë me lujt me këtë lojë shkruani në koment lojën tuaj të preferume në Roblox shpe ose edhe kështu jo në Roblox në lojë tjetër. Kështu që hajde shkojmë me vjedh najse, po shkojna drejt qëto te Tool Shopi me vjedh najse. Po ina drejt në aksion shpe. Hajde. Hajde mu nalë qëtu. Me drejtu kerin drejt me ikë shpe me nardhë policia. Hajde me hi. E pas kam vjedh. A me shku shpe drejt te diamanti me shku. Ta shofmi. A mujna me ba najse. Hajde me shku shpe. Sa ato të diamanti i marrim shpe dhe i shitmi edhe i marrmi parët, i marrmi menjëherë edhe me na zanë policia i kina marrë parët. Hajde me shku shpe. Kena mri te diamanti, hajde me pa ka nëse u diamanti është nalt edhe nalt është diamanti. Me vjedh qëto poshtë si të mujna. Atë nalt s'besoj që e marrmi shpe. Se mos po na vjen naj polic. Mere, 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 dhe qëto sa autot shpejt qëto du të mi marrë. Ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Ec, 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 ec. Erdh. Ashtu është në i marrmi në qëto. Ec, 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 ala, ala, ala. Ardhë policia. E s'ka i mas me dalë. Po i të shtu në atë shpese. Na i kanë sqejt gomët shpe. Aaaa. Kena vjedh ama shumë shpe. Aaaa, na e ka gjejt venin. Mos be. Ma shpe na. Ik, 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 ik. Mos be. Shpe jena në burg na zon. Sa ne ikëm shpe. Shumë polic, kish tre polic. Shumë. Kështu që hajde me prit shpe me na u hjek këto minuta të në burg edhe shkojna me vjedh prap shpe. E kina ndreq kerin shpe jena kthy ma të fort se kur. Po shkojna me vjedh naj sen. Hajde me shku te farm shopi se te tool shopi që i vjedh parzit. Kështu që shkojna te farm shopi shpe dhe du të me vjedh ma shpejt se kish shumë polic të fort. Qysh e pat shpe me një BMW ish. Ish shumë e shpejt edhe mi sqet gumët. Tre polic kanë se të kish kanë një shpi kishim me ik. Sot na kish zanë po na e zishnin udhën shpe dhe s'mushim me ik. Kerin plus na i kanë sqet gumt. A, pas ka ardhë na një me vjedh be këto. Mas bëj që s'po na almi qëtu. Po shkojna këtu te petroli. Vjodhëm parzit, parzit shumë shpe këna vjedh te diamanti. Po na, kështu që na zun policia dhe nuk mujtëm mi shit ato. E morëm një diamant edhe shumë asi sene tjera që janë aty. Ta ajo shpe. Po, s'kena çka bojmë shpe. Pse nalet be ki ec. Mos është polic be ki. E pas kam vjedh shpe. Ku më shku be tash. Shpe po shkoj prap te diamanti me vjedh nëse. Mrejtëm shpejt, ma shpejt se kanë edhe një me vjedh këtu. Mos me ba alert këtu me nalë policia, kështu që me vjedh ma shpejt edhe ne. At, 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 at. Policia, ik, ik, ik. Ik, ik, ik. Sa s'po ecë, E kanë nalë këtë këtu. Ne mujna me ik. Atë sa s'mu kanë vu pas shpe. Që aty kanë aty lejri. Priti me dalë kanë aty të. O, policia. Shumë policë shqipe paska. S'do të më ba suspicious këtu se na kapin shqipe. Hajde mu nalë qëtu. Shpejt e shpejt, e cet, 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 cet. Mi shit edhe s'po na ni, s'po është na ni shpe neve. Se na i shit mi këto, s'është dimi i morën. Nuk jena shumë profit, po nuk është keq. Gjajde me shku prapë që atje të të diamanti të shoh me a kam vjedh. A ka naj polic si mos kejtë e shpejnë prap vjedhmi naj sen. Vjedhmi pak edhe ikmi me nërë shpe, po shumë polic të fortë e pa shpe sa shpejt kanë ardhë. Nuk lishin as me vjedh shpe. Aj, aj, ja polic. Me shku qëtu shpe të kjo. S'po kena këtu qysh me vjedh. Që shkojna të këti petroli këtu afor bankës, këtu afor diamantit ku është. Shkojna qëtu. Vjedhmi shpe shpejt e shpejt se shumë polic ka. Kejt shpe edhe me robat shpejta, unë se kam shumë robën e shpejt, kështu që më zanë me nërë shpe mu. Po, mundona me vojik, po. Që e pas kam vjetë edhe këta. Ku mujna me shku, tash me shku shpe qëtu, ja te tool shop, ja te farm shop, i najku. O, ma prishi kejri, ne. E pëderi nanës. Ha ca të shpe tash të mujna me shku te farm shopi me pa a kam vjedh apo jo. E pas kam vjedh edhe farm shopin, shpe s'mujna me marr. Kejt i pas kam vjedh të ki server. Ku mujna me shku, aj po shkojna të ki clothing store këtu. Hajde ma shpejt. Shpe du të me mlejt sa ma shumë pare për me për me ble naj kerr të ri shpe ma të shpejt se ki s'po shkon shumë. O, policia aj. O, këtë në osë qëtë kënd. Pas ka vjedh bëse clothing store-in qaj, bëse erdh policia. Mu nalë në qëtu, kurse po mbushna me naft, po e mbushna shpe dhe me naft ne. A e musha, a është e vjedht, po. Ajde me ik tash me shku në ikon se Policia kujton se kum vjedh naj se do me marrë masko. Kjo po shkojnë atë tool shop që. Shumë polic po ka shpe qëtu, me ndru server edhe me pa a mujna me vjedh naj se se keti pas kam vjedh. Hajde me pa edhe qëtu tool shopin edhe mos anej aty të diamanti, s'besoj që mujna me vjedh, shpe se shumë polic ka. Te i përrin që s'po na lanë as me vjedh. Me provu na për qëta petrolla, tool shop, pak si sene që janë më të vogla që nuk rrinë policia. Ma lejt janë për me vjedh edhe për me ba pare shpe. Hajde mu nalë qëtu. Nalu. Edhe ki vjedh. Eve nan. Ku mujna me shku me provu shpe edhe nërë po shkoj me provu të diamanti. A muj me vjedh apo kom fat apo jo. Hajde me shku. Pelojna qëtu kerin shpe. Hajde, mos është polic ki. A janë polic be? Hajde, hajde. Do të me thi ma shpejt qëta. Se dja ka polic jashtë. A, polic be pas kanë kanë këto. A, i se kum pa, oj. Mazve. Shqipe him prap në burg, s'po kena fat këtë video. Kështu që na shtrin pak qëtu se s'kena çfarë me bon shpe edhe 50 sekonda, po presim qëtu. Edhe me mundu me vjet naj sen, shpe ose me ndru naj server se s'po ka. E kum thirr shpat për me ma marr kerin, shkoj me marr shpat kamionin për marr me ma marr kerin se ish me gom me gom të sqeta shpe. S'po muj me çu njën atje, kështu kështu që me ma marr ki dhe me ma çu atje. Hajde me prit për këtë djalin shpe me ardh. Na ka marrë shpe me këtë kamionin e tij ki djali, kështu që me shku me ndrejt shkerin. Hajde shpe me shku. Shqipe ai djali ke shqiptar na ndihmoi na ndrejt shikerin shpe. Kështu që hajde shkojmë në me vjedh naj sen tash. Kështu që shpe shumë faleminderit atij djalit që na që na ndrejt shikerin dhe na mor për atje me atë kambin kamion çfarë është ai. Fala ma shumë nëse e sheh këtë video shpe. Kështu që hajde me shku me vjedh nëse s'pas ka këtu. Në këtë video shpe s'kena pat shumë fat. S'kena marrë hiç pare që aty në vend jena blëm mos kena u pare nuk e di. Po nuk është keq shpe nuk mujna me marrë salon video shumë pare. Videon e kalume kena marrë shumë shpe te diamanti. Kena marrë një 20.000, 30.000 pare i kena mledh në videon e kalume, kështu që shkon, shkon e shikone nëse nuk e keni pa atë video. Hajde ta shohmi shpe, a e kam vjedh këto petrollin këtu, nëse e kam vjedh shkojmë te diamanti, se s'mujna me vjedh në ikon tjetër, s'po ka shpe. Ose edhe ndrojmë server shpe. E shohmi. E pas kam vjedh edhe këto që shpe shini shpe. Besoj se do të me ndru server. Ose me shku me pa dhe qëto farm shopin qëtu edhe e ndrojmë serverin shpe me pa në kun tjetër se s'po kena fat. Edhe farm shopin e kishim vjedh shpe qëtu, hajde për një pengojna qëto polic. Mos me shku me me, me kap qatë djalin që atje. Hajde mi pengu. Se dhe ata mujna me vjetë shpe po pas ka shumë shumë polic këtu. Shumë polic. Me prit qëtu shpe me, me hik këto policët edhe vjedhmi. Hajde shpe nuk e jam e provu me vjedh nëse tash mos ka ndaj polic në jo kolla. A ka polic? Prit se ma pas ka zanë udhën që me lanë shu për me ik. Prit tash. A po mujna me vjedh. Hajde, hajde, hajde. Merë, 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 merë. Policia s'është në pa. Së dhe kina. Ka marrë policia. Do të me ik. Ik që na ik, ik, ik. Ku mujna me shit tash me, me gjetë dealeri. Ku e dealeri? Qëto? Me shku me shit edhe me shku prapsh me vjedh nëse. Sa disa pare kena. O, knajve. I shitëm këto shpi morëm një 2137.000 kena ba 1.000 duket jena profit pi parzi që kena marrë, kështu që hajde me shku prap a mujna me i vjedh edhe një 2000 shpe. Hajde, hajde, hajde. Hajde me shku. Pat polic shka, po nuk e di pse s'na pa qaj. Vjodhëm i çka problem. Okej, që në jo, jo, po. Mos po më vjen mas që polici. Hajde shpe edhe me na zanë. A, policia. Ik, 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 ik. Ik, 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 ik. Ikëm shpe, ikëm, ikëm. Këtu na kapë se patëm ilzi pak ma herët shpe. Se nuk isha ik. Po duhet me shku me provu shpe mos ka naj petrol pa vjedh se këtu s'pas kem shans me vjedh. Nuk është i vjedh shpe, po nuk e di a është polic shki. Prit me na vjek qëto ilzi shpe. Edhe me provu me vjedh. Mos po vjen, aj nuk e di. Ah. S'na ka dhënë as një dimishe, shpe vetëm një dimishe. Edhe 2 ka 500. 3 ka 500. O, shumë po vjen, po vinë polic shpe kur vjedhmi. Ik, ik, ik. Ik se pleve sa polic kanë me na ardhë mas shpe. Duhet me ik ma shpejt shpe. Shkojna që atje, ta shofmi edhe, apo mujna me vjedh edhe, edhe ma shumë pare. Sa morëm 2500. Nëse i marrëm edhe qëtu një 2500, e bajna një profit mirë shpe një 140 40.000 e najse. Bajna. Kështu po provojna shpe. A mëritëm po qëtu. Hajde. A është e vjedht? Po. S'po na lanë shpe, kështu që i presmi që të parët mos mos jesmi pa iq. Por i natë shtu mas petrolit. Edhe po provojna pa, prap me shku te diamanti. Hajde shpe mirë është tash. Morëm parët. Tash ku mujna me shku me, me provu qëtu te clothing store mos ka. Hajde. Inshallah nuk është i vjet këtë mos anë i marrë mi parë dhe shkojmë te te diamanti se atje shpe ka di minimalni ose e vjedhmi ato sa ora ka aty sa hata sene. Sa është i vjedh, hajde inshallah na jep shpe një Me na i dhon një 2500 që Dika 2500 shumë bëhet mirë. Po nuk besoj shpe. Hajde shpe na i ka dhon dika 1000. Edhe një 500 që qëtu, hajde me marrë, me marrë, me marrë edhe që ata 1000 që ne do ikmi. O, dika 1000. A ca s'ka ardhë në një shpe unë dhe me... A. Ikim shpe, ikim, ikim, ikim. Ec, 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 ec. Shumë kërin e shpejt be, a. Është i shpejt be, s'ka shumë shpejt. O, ma i shpejt se jemi shpe është. Ec, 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 ec. Hajde me mundu me ik shpe. Ec, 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 u ka rëzu shpe, ec, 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 ec. Me i qëne ka petroli. Ec, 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 ec. Ec, shpe mujna me ik, mujna me ik. Ec, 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 ec. U, na paska afër shpe. Sa është në lanë shpe, shumë kërën e shpejt, a shë shpe, sa është në u duft këri shpejt. Ec, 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 ec. U nalë më duket. Ec ma shpejt me ikë, se nuk ka na ka ardhë mas shpejt tash. Ku me shku tash mu fshesh. Shku mu fshe në ikon qënesh. Se di ku bash po. Shku pak. Shpe me ik pak se s'po mujna se me na zanë në polici u na parë. Shqipe unë me të shka që du me përfundu, nëse doni më shumë video me këtë lojë, mos harroni me ba like, subscribe, të leni një koment, e kena ba 143.000 euro shpe. Kena ba pak pare shpe një ma shumë afër 10.000, sa në tham ma shumë. Mos edhe për like kena mëni edhe 10.000, kështu që me çka që du me përfundu, nëse doni më shumë pjesë me këtë lojë, me këtë super lojë shumë e fortë shpe, kum pa që keni pëlqy shumë. Edhe mu shpe shumë po lodh me këtë lojë. Me nxi pres me ba pjesën tjetër, kështu që shihemi në video të radhës, ju rujt zoti. Bye bye.